Do të shkojmë në një lidhje me kolegun Mark Brunga për më shumë informacion sa i përket sekuestrimit të një sasie parash në portin e Durrësit. Mark, përshëndetje, si qëndron historia? Përshëndetje. Sot në mëngjes në portin e Durrësit, nga porti i Barit janë nisur dhe ka arritur tragjedi Rigel 7, në të cilin udhëtonte edhe një kamion, i cili pas kontrollit policor ka rezultuar se kishte të fshehur në seksionet të ndryshme të tij rreth 5 fasë të ndryshëm me një sasi të konsiderueshme valute që rrëvërtitet nga 1.6 deri mbi 2 milion euro deri tani, por që policia ka heshtur dhe nuk ka bërë publike ende sasinë e parave të sekuestruara në këtë kamion. Parat ndarur me këtë kamion kanë rezultuar që ndodheshin me një kamion me targa Tirane 2026 dhe të trajleri që kishte më mbrapa me 2028. Shuma parave të dyshuara është nga 1.6 deri në 2 milion euro ose edhe më tepër, pa shkak se po vazhdon akoma numërimi dhe policia akoma s'ka dalë me një numër të caktuar të parave të ose të përfundimit të këtij operacioni. Policia ka marrë në vend bllokimin e kamionit edhe një makinet për kontrollin e parave nëse janë të falsifikuara apo jo, dhe pasi to para merren nga fasët që janë gjendur, futën në të makinë, janë ose janë falso, dhe për të rezultuar në fund se sa janë parat rezultative realisht. Por nëse janë parat trafikantësh, duhet di që asnjë nga këto monedha realisht nuk figuron falso. Komioni ishte nisur ditë më parë nga Durrësi, ka kaluar para 4 ditësh për në portin e Barit, thuhet që ky kamion merre me transportin lëndës së parë të fasonerisë dhe ka marrë lëndë parë fasonerie për të hapur në qytetin e Durrësit dhe në zonat të ndryshme të këtij kamioni ishin të fshehur dhe sasitë ndryshme të këtij leku ose të trafikimit që bëhej nga Italia në Shqipëri të parave të fituara në mënyrë spekulative në Itali ose në zonat të ndryshme të shtetit evropian. Heshtja e tanishme nga orët e para të mëngjesit, orës 7, kur ka hyrë tragjet në port, dhe deri tani e policisë, e prokurorisë dhe e doganës, dhe rrjedhje informacioni që është bërë në vendet të ndryshme ose në mediat të ndryshme, tregon se policia e ka hudhur topin e përgjegjësisë në disa zona të ndryshme, por ka frikë të flasë dhe të nxjerrë të saktë sasinë e parave ose dhe dyshimin se kujt i përkisin të para. Zakonisht kur vinë parat nga Italia drejt Shqipërisë ose çdo lloj malli, nuk kalojnë nëpër skanë sepse trafiku i drogave dhe i mjeteve të ndryshme është nga Shqipëria drejt Italisë. Dhe në këtë rast ka shumë dyshime që në rrugë operative policia shqiptare të ketë marrë informacion se po bëhet ky transport parash, siç ndodhi në rastin e Toyota Yaris. Do të presim informacionin e policisë dhe të flasim më tej, më sakt se që mund të ndodhë, ku kishin destinacionin të para dhe se nga vinin, pasi deri tani të gjitha janë në një boshllëk të madh të informacionesh, për shkak të heshtjes policisë